është fatkeqësi që ne e kemi krijuar një kulturë të tillë, të shitjes në ajër, sepse që nga viti 90 edhe deri para konsolidimit të mënyrës së dhënjes dhe kontrollit mbi letrën e ndërtimit, në Shqipëri në fakt është shitur o në ajër ose shitja në grop. Në fakt nuk ka ndodhur kjo gjë me ne, me Durrës Marina. Durrës Marina që në ditën 1 ka qenë shumë e saktë për mënyrën se si do të vepronte me atë që e quan lançim apo prezantim të projektit radhës. Është krejt e natyrshme që për shkak të historikut dhe rezumes që partneri I shtetit shqiptar në këtë projekt, zoti Muhammed Alabar dhe Emar kanë në botë, apo Eagle Hills, I cili kompani përmes cilës zoti Alabar ka zgjedhur të investohet në Shqipëri, interesi I qytetarëve shqiptar apo dhe të huaj ka qenë shumë I madh për këto lançime që janë bërë për këto godina. Përjedhoi edhe kompania ka zgjedhur një mënyrë të tillë për të vepruar përpara. Me lançimin u ofrohet qytetarëve mundësia për të prenotuar interesin. Çto të thotë? Në godinën që lançohet, pa përcaktuar datë se kur do të fillojnë punimet, një qytetar I interesuar përcakton në godinë interesin mbi një njësi të saktuar, pozicionimin e saj, vlerën e kësaj ndërtese dhe nënshkruan me kompaninë një marrëveshje në thojza për ta rezervuar këtë ndërtesë. Më pas, këto janë politikat brendshme të kompanisë, por me çdi, sipas rregullave që funksionojnë në biznesin e real estate-it, gjithmonë kur I drejtohesh një zyrë real estate për të blerë një pronë, ti ke një fi të caktuar, fi veprimtarie që paguon. E kam paguar edhe unë kur kam blerë, kur kam filluar procedurat të blerë apartamenti ku banoj sot. Pra, është një fi veprimtarie e cila nuk ka lidhje me kontratën e shitjes. Kontrata e shitjes, sipas legjislacionit në fuqi, dhe kjo është e prerë, nënshkruhet ekskluzivisht vetëm pas marrjes së lejes së ndërtimit. Çka do të thotë? Të gjithë të zëra që është shitur në ajër, është piramid, etj., që nuk kam dëgjuar, në fakt, janë vetëm në rastin më të mirë thirrje të skeptikëve dhe në rastin më të keq, thirrje dashakeqe ndaj një projekti I cili është projekti që t'ia zbardh faqen Shqipërisë, sepse nuk ka ndodhur asnjë prej tyre. Kontratat e shitjes kanë filluar të nënshkruhen dhe të regjistrohen, siç e parashikon legjislacioni në zyrën e kadastrës, vetëm për një godinë që përfshin dy godinat A02 A04, si që shpjegova pak më përpara, dhe për cilën është dhënë leja para pak kohësh. Çdo lloj diskutimi lidhur me shitjen e ajër, me hedhje para në ndërtesa që nuk ekzistojnë e kësi me radhë, në fakt, në rastin më të mirë, thash, janë pa dije dhe në rastin më të keq, janë thirrje dashakeqe ndaj projektit, të cilat sa vinë dhe po shuhen,